dia que se silem prindrit shqiptar dhe prindrit e huaj me fëmijët e tyre. Situata kur vritesh. Si silem prindrit e huaj me fëmijët e tyre? Oh, zemër, unë se do ta mjekoj mami pas pak, unë aty. Po si reagojnë prindrit shqiptar? Shejta, nu vrave, po ku i ke syt, ku? Ja, dhe situata kur sëmure fëmijët, si reagojnë të huajt? Na keni dhe këtu do kujdesemi dhe do bërë si që ke qenë të bëftë mami. Po kur të zësë mundjet e shqiptari dhe të thonë, këshu është kurimi një bluz, ja këmba zbathur si bak peshkimi. Vijojnë të ushimi, ja si reagon një prindi huaj për fëmijën e vetë. Ha shpirti mamit, vesh të kemi ty mirë dhe shëndetin tëndë, këshu që vazhdo ha qatë të duash. Po kur të zë e ngranat e familja shqiptare. Më doash! Po ku do e fusësh me ku do e fusësh? Jo, për mua ha, po je bërë si lop. Gota sa një dërë, lope, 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 zitë ndale. Me karar, me karar. Kur fëmija mëson, normalisht që për shdo prindë është diçka shumë e mire dhe krenohen me fëmijën e tyre. Por si krenohen të huajt me fëmijën kur mëson? Zemër në qofë se del mirë, do të qojmë ne si prinder me pushime në Dubai ose ku të kesh qefti një javë me shoqërinë tënde. Dërza të shqiptari nëse s'del mirë, kërcët ka paqja. Po kur fillojnë, moj kur fillojnë, o të hengër që s'të ha, po pse s'mëson, por mirë moj mirë shëmë u gëngë nga gocë e gzime se ngele 3 vjetë në një klasë, moj të hëngër kjo lo. Jo po, kur takosh me një të huaj, jore vla. Ata kur puthin njërën ka i qko, thjesht përshëndesin. Hej, përshëndetje! Okej, këtu jemi do rishijemi. Vete mos të rënd të takosh me shqiptari, se fillojnë. Po qabër, po sije, po nashpije, u të keqën sa e rritur, sa e rritur.